Studentët shqiptarë nuk mund të ndjekin më njëherë dy fakultete, qoftë njëri prej tyre edhe part-time. Sipas një udhëzimi të ndjerë nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve, përcaktohet se kandidatët që do të shpallin fitues pas aplikimit të formularit A3 nuk mund të vijojnë studimet njëherësh edhe në sistemin part-time. Maturantët apo kandidatët duhet të zgjedhin vetëm një prej formularëve të studimit. Në udhëzim thuese kandidatët e shpallur fitues në programet e studimit me kohë të plotë nuk mund të regjistrohen për të ndjekur njëkohësisht studimet edhe në sistemin me kohë të pjesshme. Shpallja e listave zyrtare të fituesve nga Agjencia Kombëtare e Provimeve, si edhe vendosja e numrit unik të regjistrimit do të shërbejë edhe për identifikimin e këtyre rasteve. Ndërkohë, procesi i plotësimit online të formularit A3 do të vijojë edhe gjatë ditës së nesërme. Pas përfundimit të kësaj faze, sistemi në Agjencinë Kombëtare të Provimeve do të zbardhë edhe listën e kandidatëve fitues sipas kuotave të përcaktuara në çdo program studimi. Lista e fituesve të formularit A3 do të shpallet më 12 nëntor. Dhe gjatë 3 ditëve, kandidatët fitues duhet të kryejnë procesin e regjistrimit pranë sekretarive mësimore të degës në të cilën janë përzjedhur. Fituesit duhet të dorëzojnë pranë sekretarive dokument identifikimi dhe një fotokopje të tij, dy fotografi, si dhe mandat arktimin e tarifës së regjistrimit prej 1600 lekësh të rinj, paguar pranë zyrave të postës shqiptare ose bankave të nivelit të dytë për llogaritë të universitetit ku kandidati është shpallur fitues.